Shkon në 18 numri viktimave nga koronavirusi në Shqipëri, humbi jetën në spitalin infektiv. 67 vjeçari nga Tirana, identifikohen edhe 29 raste të reja. 9 shqiptar janë mes viktimave të COVID-19 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ambasada jonë njofton se numri të prekurve është mbi 30. Rama njofton ashpërsimin e masave, paralajmëron edhe ndëshkim e burg, reagon Meta, çdo akt i qeverisë të jetë në përputhje me kushtetutën. Specialistët këmbgulin që testimet për koronavirusin të bëhen vetëm në institucionet shtetërore, as në spital privat nuk është i certifikuar. Biznesi i vogël i paqartë për mënyrën e përfitimit të pagës së luftës, fluks në zyrat e kontabilistëve, tatimet tonë se aplikimi bëhet vetëm online. Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku për këtë edicion informativ të drekës në televizionin kombëtar Vizion Plus. Ka shkuar në 18 numri viktimave nga koronavirusi në Shqipëri. Një 67 vjeçar nga Tirana ka humbur jetën për shkak të rëndimit të gjendjes shëndetësore. Ndërkohë janë identifikuar 29 raste të reja, duke çuar numrin e të prekurve në 333, ndërsa janë rritur testimet. Viktima e fundit për shkak të sëmundjes COVID-19 është një 67 vjeçar nga Tirana. Ai ndoroi jetë në spitalin infektiv pas 6 ditësh në gjendje kritike për jetën. Përveç se ishte me frymëmarrje të drejtuar, paralelisht kryente edhe hemodializën. Pacienti ishte i shtruar prej 13 ditësh në spitalin infektiv. Prej 6 ditësh ishte i intubuar dhe në hemodializë, që e kryente brenda spitalit infektiv. Për herë të parë në 26 ditët e pandemisë, në orët e fundit është kryer numri më i lartë i testimeve, 216 të tilla. Prej të cilëve janë konfirmuar 29 raste të reja me COVID-19. 71 pacient mbartës të virusit janë shtruar në 2 spitale, të Nën Tereza dhe Shefqet Ndroqi. Në gjendje kritike për jetën janë 3. Në shërbimin infektiv janë aktualisht të shtruar 66 pacient. 6 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa 1 është i intubuar. Ndërsa në spitalin COVID-2, Shefqet Ndroqi, janë 5 pacient të shtruar, 2 prej të cilëve të intubuar. Listës të shëruarve i shtohen edhe 10 pacient, mes të cilëve 3 infermier dhe mjeku veteran Dimitër Kraja. Duke e quar numrin total të shëruarve nga COVID-19 në 99. Rastet e reja të identifikuara me koronavirus, mes të cilëve dhe mjeku i njohur Roland Xhaxho, rrisin numrin e të prekurve nga Tiranë, Durrës, Elbasan, Has, Lushnjë, Kavaj, Lezhë dhe Shkodër. Harta e përhapjes mbetet e njëjtë. Rritja e të prekurve nga koronavirusi ka çuar drejt mbushjes spitalin infektiv. Ndërkohë disa pacient janë dërguar tashmë në spitalin Shefqet Ndroqi, ishtë ndërruar në COVID-2. Ne do të lidhemi tani me gazetaren Alba Xhani, e cila do të na përcjell informacionet e fundit rreth situatës. Alba, të përshëndes. Si është gjendja e pacientëve që janë në spitalin infektiv, sa prej tyre janë në gjendje kritike? Ola, të përshëndes sërish nga spitali infektiv, ku janë 66 pacient që marrin ndihmë të specializuar mjekësore. 6 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa autoritetet shëndetësore raportuan në mesditën e sotme se një nga këta pacient është në intubim në gjendje kritike për jetën. Ndërkohë më lejo të them se në 24 orë të fundit janë konfirmuar 29 raste të reja, duke çuar bilancin e të prekurve në 333. Ndërkohë që mëngjesin e ditës së sotme është shënuar viktima e 18 nga virusi ri COVID-19. Viktima është një 67 vjeçar nga Tirana, i cili për disa ditësh ishte në spitalin infektiv si i konfirmuar me virusin e ri COVID-19, ndërkohë që kurore ishte edhe me hemodializë. Alba, disa prej pacientëve janë dërguar tashmë në spitalin Shefqet Ndroqi, po gjendja e tyre si paraqitet? Aktualisht në spitalin COVID-2 ndryshe si sanatariumi janë 5 pacient në gjendje të stabilizuar, ndërkohë që bluzat e bardha po kujdesen për ta dhe 2 të tjerë janë në terapi, janë në intubim në gjendje kritike për jetën. Ndërkohë më lejo të them se 2 ditë më parë autoritetet shëndetësore kanë dërguar atje 5 respirator, duke shtuar kështu kapacitetet ndihmëse për të prekurit, si dhe 170 bluza të bardha që do të jenë në ndihmë të pacientëve që do të dërgohen atje. Ndërkohë është rritur edhe numri të shëruarve, mes të cilëve është edhe doktori Dimitër Kraja. Sa janë në total të shëruarit?
Deri në këtë momente 99 pacientë janë shëruar mes tyre 14 bluza të bardha. Një ndër ta është doktor Dimitër Kraja, i cili ka dhënë kontributin e tij për shumë vite në spitalin infektiv si krye këtij institucioni, ndërkohë që prej 2 vitesh ishte në pension. Ai ju bashkangjit njoftimit apo kërkesës së autoriteteve shëndetësore që bluzat e bardha të japin kontributin e tyre në këtë gjendje ku ndodhet vendi ynë ku COVID-19 po përhapet, ndërkohë që ai u infektua. Pas kurimit dhe trajtimit këtu në ambientet e spitalit infektiv, mëngjesin e ditës së sotme ai la spitalin si i shëruar. Ndërkohë më lejo të them që edhe një mjek tjetër, Roland Xhaxho, i cili u konfirmua me virusin e ri COVID-19, ai u infektua me virus, ndërkohë që tani ndodhet në spitalin infektiv duke marrë trajtimin mjekësor. Ai u infektua në krye të detyrës pas ju bashkua nismës së bluzave të bardha për t'u gjendur në ndihmë kolegëve të tyre si dhe pacientëve të prekur me virusin e ri COVID-19. Alba, të falenderoj, ne vijojmë me të tjera lajme. Mes viktimave të COVID-19 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë edhe 9 shqiptarë. Lajmi konfirmohet nga ambasadorja jon Floreta Faber, e cila sqaron se janë identifikuar më shumë se 30 të infektuar. 9 shqiptarë kanë humbur jetën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shkak të COVID-19. Ndërkohë raportohet se janë më shumë se 30 të prekur. Lajmi bëhet i ditur nga ambasadorja shqiptare në Shtetet e Bashkuara, e cila njofton se viktimat janë përkatësisht 3 nga Shqipëria, 4 nga Maqedonia e Veriut dhe 2 nga Malizi. Sipas ambasadores Floreta Faber, janë mbi 30 anëtar të komunitetit shqiptar që janë evidentuar në faza të ndryshme të sëmundjes, veçanërisht në New York dhe New Jersey, ku ka mjaft infektuar në gjendje të rënduar, por të gjithë në kushtet e vet izolimit në shtëpi. Në njoftimin e ambasadores shqiptare thuhet se pacientët trajtohen në spital vetëm kur janë në gjendje kritike, si dhe kanë probleme me frymarrjen apo kërkohet mbështetja e tyre me respirator. Faber shton se ka komunikuar me drejtues të organizatave dhe shoqatave ku mësohet se nuk ka përhapje në masë të rasteve të testuar pozitivisht me COVID-19 mes shqiptarëve. Diplomatja Faber bën gjithashtu me dije se ka mësuar se një pjesë e madhe e anëtarëve të komunitetit shqiptar kanë humbur edhe vendet e tyre të punës. Të gjitha tregjet dhe supermarketet u mbushën sot me njerëz të cilët nuk respektuan rregullat e distancimit. Rikthimi i radhëve erdhi pasi qytetarët nxituan të furnizohen me ushqime për shkak se deri të hënën në mëngjes Shqipëria do të jetë në izolim të plotë. Duket se izolimi i plot në fundjavë po jep efekti negativ duke shtuar rrezikun e përhapjes së koronavirusit. Këtë të shtunë, sikurse edhe 2 javë të shkuara, qytetarët u dyndën në markete e tregje për të furnizuar me ushqime. Shofim, inshallah dalim shpejt. Po i blejmë, po i kemi blerë. Do ta përballojmë derisa të na japin okej. Po ja bleva bukën dhe ikin në shtëpi. Edhe pse masat e marra u vendosën për të shmangur distancimin social, qytetarët përsëri nuk i respektuan në rregullat. Ata u shprehen se kanë reduktuar shpenzimet për shkak të mbylljes së aktiviteteve nga situata e COVID-19. Shpresojmë të vazhdoj pak. Sa mund ta përballoni? Sa mund ta përballojmë? Ne do përballojmë aq sa do jetë nevoja. Do përpiqemi se s'bën. Po kështu, po e përballojmë. Me gjonat bazë flasim. Është rënd nga ana psikologjike, por ekonomike kanë ndikuar ndo pak? Po. Pak. Mendoj me rrogën time mund të vazhdoj për muajt në vazhdim. Të gjitha tregjet, supermarketet dhe çdo biznes tjetër ulën qepenat në orën 13 për të rihapur të hënën në mëngjes. Kryeministri Edi Rama paralajmëroi sot shpërsimin e masave duke mos përjashtuar dënimin me burg për ata që thyen izolimin, por presidenti Ilir Meta i kërkoi qeverisë që masat të jenë në përputhje me kushtetutën, ndërsa u bëri thirrje qytetarëve të zbatojnë udhëzimet. Pas këtyre pamjeve ku me qindra njerëz u dyndën në tregjet e frutave e perimeve duke thyer çdo masë mbrojtëse kundër përhapjes së koronavirusit, reagimi i kryeministrit Edi Rama ishte i ashpër. Kreu i qeverisë kërcënon deri me heqje lirie për të pabindurit. Në një postim në rrjetin e tij social, ai paralajmëron masat e reja ndëshkimore. Masat e reja ndëshkimore do të jenë në ligj ditën e hënë dhe për kokë shkretët do të shkohet deri në heqje lirie. Nëse do të lehtësojmë me pikatore popullin e përgjeshëm, kokë shkretëve do t'ua bëjmë ferr këtë vit të shtrembësh sjellje që na fut në zjarrin e ferrit të gjithëve. Nga ushtria dhe uniformat blu kërkohet një angazhim më i madh dhe masë më të fortë ndëshkimore. Ushtria dhe policitë bashkiake do të shtrëngojnë urgjentisht kordonët sanitar të tregjeve. Policia e shtetit do të godas shkelësit me masa të reja ndëshkimore. Të njëjtin shqetësim shpreh edhe presidenti i Republikës. Ilir Meta i bën apel qytetarëve të binden masave kufizuese në funksion të shëndetit të të gjithëve.
ndërsa nga qeveria kërkon që çdo vendimarrje duhet të jetë në respekt të kushtetutës. Është me rëndësi që çdo akt i Këshillit të Ministrave që miratohet në këtë situatë t'i nënshtrohet paraprakisht një vlerësimi sa më të thelluar në proporcion me gjendjen që dikton domosdoshmërisht miratimin e tyre. Masat kufizuese duhet të jenë në përputhje me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë dhe të ligjeve në fuqi, por edhe t'i përgjigjen vetëm nevojës dhe urgjencës së përballimit të gjendjes së fatkeqësisë natyrore të shpallur nga Këshilli i Ministrave. Si thelbësore, kreu i shtetit sheh bashkëpunimin e institucioneve me qytetarët për të përballuar pandeminë pa rrezikuar konflikte sociale dhe gjyqësore. Qeveria mund të lehtësojë javën e ardhshme rregullat e izolimit. Zëvendës Ministre e Brendshme Rovena Voda thot në një intervistë për Vizion Plus se vendimi do të varet edhe nga kurba e numrit të prekurve. Nëse javën e ardhshme do të ketë një ulje të numrit të prekurve me koronavirus, qeveria përmes akteve normative do të ndryshojë oraret për lëvizjen e qytetarëve duke i çliruar ato. Sipas zëvendës Ministres së Brendshme Rovena Voda, duke parë situatën mund të ketë edhe disa lehtësi. Nga 16 marsi deri me 31 mars, kemi pasur 1843 masa administrative për qytetarë, pra që nuk kanë respektuar rregullat e karantinimit. Po kështu kemi pasur dhe 188 masa administrative për subjekte tregtare që nuk kanë respektuar oraret e mbylljes së tyre. Ka pasur 1100 masa administrative për automjete që kanë lëvizur pa pasur një autorizim të caktuar apo kanë thyer orarin e lëvizjes së tyre. Nga 16 marsi janë vendosur me mira gjoba nga policia e shtetit për këmbësorët, shoferët e automjeteve dhe për bizneset që nuk kanë respektuar oraret e vendosura përmes aktit normativ të qeverisë për masat e marra ndaj koronavirusit. Sipas Vodës, qëllimi i këtyre masave ka qenë sensibilizimi i qytetarëve për rrezikun ndaj COVID-19, ku sipas statistikave zyrtare vihet re një ndërgjegjësim i qytetarëve për të respektuar oraret e lejuara të lëvizjeve. Sigurisht nëse do të shikohet që do të ketë një lloj stabiliteti, pra nuk do të ketë një rritje tepër të madhe, apo në rastin më të mirë do të ketë rënje, pse jo, ajo çfarë ka thënë edhe kryeministri, patjetër që unë besoj që nëpërmjet akteve të duhura, besoj do të bëhet duke të çliruar ndopak edhe orarin e kufizimeve, apo ajo që ka është më rëndësishme dhe tash më flasim të gjithë, duke mundësuar rifillimin e aktiviteteve në disa sektore të veçantë të ekonomisë që patjetër janë jetik për ekonominë shqiptare. Më herët, drejtori i policisë së shtetit, Ardi Veliu, përmes një mesazhi vlerësoi sakrificat dhe përkushtimin e të gjithë efektivëve të policisë në këto ditë të vështira në zbatim të masave kundër COVID-19. Specialistët u bëjnë thirrje qytetarëve të mos bien pre mashtrimeve me testet për COVID-19 në spitalet private. Dritan Ulqinaku thot për Vizion Plus se i vetmi laboratori certifikuar edhe nga OBSH është ai i Institutit të Shëndetit Publik. Ndërkohë që Shqipëria është në javën e zjarrit në luftën me COVID-19, spitale private vijojnë abuzimet me teste duke pretenduar se përmes tyre zbulojnë nëse personi është infektuar apo e ka kaluar koronavirusin. Këtë fakte pranon edhe epidemiologu Dritan Ulqinaku, i cili u bën thirrje qytetarëve që për testin t'i drejtohen laboratorit të Institutit të Shëndetit Publik, i cili është i vetmi i licencuar. Ai thotë se ka informacione për 2 spitale, por nuk përmend emrat e tyre. Ka filluar të testohet në duket të 1 ose 2 spitale private. Nuk është se është e licencuar në Institutin e Shtetit Publik. Zyrtarisht vazhdon të bën analizën klasike për detektimin e virusit ose të RNA-s së virusit në trupin e njeriut, dhe kjo është absolutisht më saktë dhe më e konfirmuara. Testi për koronavirusin nuk është licencuar në asnjë prej laboratorëve privat në vendin tonë. Një ditë më parë, përfaqësuesi i Organizatës Botërore të Shëndetësisë, Raul Gonzales, apeloi që procesi të kontrollohet vetëm nga institucionet shtetërore, duke theksuar se në vendet ku testimet janë bërë edhe në spitale private, kanë rezultuar abuzive. Kemi parë në disa vendi që kanë kryer teste për koronavirusin dhe kanë rezultuar një fiasko. Le t'i besojmë instruksioneve të Ministrisë së Shëndetësisë dhe nëse ajo dhe qeveria thonë që laboratori i SHP-s është ai që kryen testet dhe është i kualifikuar, kanë arsye që e thonë. Ndoshta në të ardhmen mund të ketë laborator që mund të bëjnë teste, por ata duhet të sigurojnë që të përmbushin të gjitha kërkesat e sigurisë. Në lidhje me këtë situatë, policia e shtetit ka kallëzuar në prokurori spitalin amerikan me akuzat për kontrabandë dhe për përhapje të panikut. Çështja është regjistruar në prokurorinë e Tiranës, ku pritet të hidhet shorti për t'i hapur rrugën vijimit të hetimeve.
Izolimi prej disa javësh ka vënë në vështirësi mira familje shqiptare. Banorët të Durrësit ankohen se ndërprerja e aktivitetit ekonomike ka bërë të papërballueshme jetesën. Ata thonë se me gjithë premtimet ende nuk janë furnizuar me ushqime. Rregullat e vëna nga autoritetet për lëvizje në kushtet e karantinës kanë vënë në vështirësi mjaft qytetarën e Durrës. Shqetësimi më i madh është ndërprerja e aktivitetit ekonomik, gjë që ndikon drejt për së drejti në përditshmërinë e tyre. Qytetarët ankohen se premtimet për furnizime me ushqime nuk po mbahen. Unë s'kam pa në një fugon që të vi me ushqime këtu që t'i ndaj çdo familje për shkak ato që janë në hall. Ne i themi shtetit t'i ndihmojnë sa do pak sa të ketë mundësi. Unë jam vetë shtat, familjar, për familjar vet. Një makinë që vjen, ka i javë që për zotin, shofër që shpërdahet buko këtu, në turë me vrap, vin. Në lagje nr. 8 të qytetit bregdetar, shumë banorë jetojnë në kushte të vështira ekonomike. Ky fakt evidentohet më së miri në këtë dyqan të vogël ushqimesh, pronari të cilit shpreh se shumica e klientëve po blejnë me listë. Keqësh s'kan asën punës janë, asë gjekundës janë. Pa punë janë, pa shumë. Kur ka në sjellën, kur s'ka një, shikoj. Ja, shikoj se. Ja. Ja, kam bërë të shumë që kanë këtu për sjellët e jashtë. Rregullat e karantinës detyrojnë pensionistët të mos dalin nga shtëpia për të blerë ushqime. Pjesa më e madhe të moshuarve që banojnë në këtë lagje thonë se askush nuk ka ardhur për t'i ndihmuar dhe ata nuk janë në gjendje për të dalë vetë. Na pa dhënë gata ca ushqime, ma ata pa ham. Marrojnë ata ku do shkojmë ne. Unë besë një tham, po kam aplikull qojmë tash. Që më të bëjnë? Edhe unë jam e pensioniste burë gru, burën e kam realizuar, kam shtëpi, edhe rrojmë me hallë me zezë. Ku dalim, ku të mytën? Ku dalim, ku të në se një kalamon shko me një gjokti, që mojnë gjojnët. Një këtë po dini bopta, a i këtë dini që lanë, i pa dhe boqë. Ndihmat me ushqime po shpërndahen nga një grup emergjence i ngritur në prefekturë. Kërkesat janë mjaft të larta aktualisht dhe shumë familje presin çdo ditë ushqime në shtëpitë e tyre. Biznesi i vogël në Korçë është i paqartë për mënyrën se si do të përfitohet e ashtu quajtura pagë luftës. Shumë pronarë të bizneseve janë paraqitur në zyrat e kontabilistëve, por drejtoria e tatimeve thotë se aplikimi mund të kryhet vetëm online. Në mungesë të informacionit mbi procedurat e të ashtu quajturës pagë luftës, të shumt kanë qenë pronarët e bizneseve të vogla që janë paraqitur pranë zyrat e kontabilistëve këtë të shtunë në Korçë. Ata krijuan radhë të gjata ndërsa prisnin që të kryenin procedurat për të përfituar ndihmën financiare prej 26.000 lekësh. Sigurimet, edhe to taksat, numër llogarie. Pastaj ku do shkoni? Në shtëpi. Po pse po e bëni këto, s'po e kuptoj? Po jam një sekond. Ribursim që thonë. Për të marrë kartat e sigurimeve shoqërore, 220.000 leka në 3 muaj bash pagesa. Ju keni biznes të vogël? Ky është ekonomisti tonë. Dhe ne po presim këtu. Të mbarojë zotëria do vëmë me radhë tërë kaq. Por ndonë se aplikimi kryhet vetëm online në faqen e-filling. Disa pronar biznesesh thonë se kanë qenë tatimet që i kanë drejtuar në zyrat e kontabilistëve. Unë i kam bërë dokumentat gati, ja. Nuk ka nevojë, bën online thotë, pse rrezikon jetën? Po nuk bën online, se po të kishte bërë online, kishte bërë. Unë di që do të bëj ekonomisti veprime. Ne ku kam numrin e telefonit të zyrës tatime dhe më tha do të vinin ekonomisti ta dërgoj. Por drejtoria e tatimeve të Korçës përsërit se aplikimi për biznesin e vogël bëhet vetëm online. Presim vetë deklarimin e subjekteve, e cila plotësohet në faqen e tyre të tatimeve. Në një metodë shumë e thjeshtë, duke vendosur vetëm numrat e kartave i kanë aty, vetëm numrin e llogarisë bankare, për vetë dhe për pronarët dhe për të punësuarit. Plotësohet numri i telefonit dhe adresat e emailit për secilin. Asgjë nuk ju kërkohet. Nuk ka dokumentacion. Ai biznes që plotëson vetë nuk ka nevojë të rinë në radhë këtu para zyrës së tatimeve. Në qarkun e Korçës pritet të përfitojnë pagën e luftës 5.105 biznese të vogla, të cilët kanë ulur qepenin pas masave të marra nga qeveria për parandalimin e përhapjes së COVID-19. Vion peripecia e emigrantëve shqiptar të blokuar në tokën neutrale. 10 persona e kanë kaluar natën jashtë në kapshtice Kakavi pasi autoritetet nuk u lejojnë hyrje në vendin tonë.
10 emigrantë që duan të rikthehen në Shqipëri janë bllokuar në kufi për shkak të masave të marra nga koronavirusi. Ata janë detyruar të kalojnë natën në tokën neutrale në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, pasi nuk lejohet të hyjnë në vendin tonë. Në bazë të aktit normativ, kufiri me Greqinë është i mbyllur teksa lejohen të kalojnë vetëm mjetet e tonazhit të rënd. Familjarët që kanë shkuar në Kapshticë për të marrë të afërmit shprehen të shqetësuar për ta. Presin vajt nga Greqia, po janë në Shqipëri, kanë bllokuar legonën shqiptare, janë 28 ca veta flasin, si janë grumbulluma, i kanë lanë gjithë natën në burg jashtë. As bukë, as ujë, as i gjanë. I marrën edhe pasaporta. Mas 3-4 ditë, dërbëj edhe pasaportë direkta, nuk i tanë me kalu. Pala në urdhën e mbyll legonën, edhe si lejojnë me kalu. Nga ana tjetër mësohet se pala greke ka lejuar dalje nga toka e tyre të emigrantëve, por autoritetet tona kufitare nuk kanë lejuar hyrjen e tyre në Shqipëri. Në këto kushte ata kanë tentuar të rikthehen në Greqi, por e kanë pasur të pamundur. Edhe në Kakavi 7 persona janë bllokuar në tokën neutrale dhe presin të hyjnë në Shqipëri. Mjekët janë në vijën e parë të luftës me koronavirusin, ndaj për të ardhur në ndihmë, një i ri ka realizuar maskat për bluzat e bardha të Spitalit të Fierit. Më shumë se 100 maska sanitare janë realizuar nga i riu Alban Kardashi për të ardhur në ndihmë stafit mjekësor të Spitalit Rajonal të Fierit në këtë periudhë të vështirë kur rastet e të prekurve me COVID-19 po shtohen çdo ditë. Cilësor për pjesën e trashësisë kësaj. Që mos të prishet pamja. Mund të pastrohen me alkool dhe në temperaturë nuk kanë asnjë lloj problemi. Dhe nga ana praktike dhe nga ana vizite, këto janë vetë rehatshme për të punuar. Kardashi shpreh se maskat rrisin mbrojtjen e bluzave të bardha, të cilët përballen me rrezikun. Ndërkohë një biznes fason ka zgjedhur të dhurojë këpucë sanitare për stafin mjekësor. Një nisëm që pa diskutim do vazhdoj. Dua të falenderoj stafin e spitalit dhe drejtoreshën për mikpritjen dhe ju uroj punë të mbarë dhe sa më pak lodhje. Më parë të njëjtin produkt, kjo fasoneri zgjodhi të shpërndante në ndihmë të bluzave të bardha në Spitalin e Krujës dhe atë të Tropojës. 21 të burgosur në burgun e sigurisë së lartë të Burrelit kanë lënë qelit e tyre për shkak të masave të marra për mbrojtjen nga COVID-19. Të dënuarit kanë përfituar nga akti normativ duke u liruar për një periudhë 3 mujore këtë të shtunë, ku do të qëndrojnë në banesë si vetë karantinim. Mësohet se të burgosurit që përfitojnë nga kjo amnisti do të monitorohen nga strukturat e policisë në mënyrë të vazhdueshme nëse thyejnë urdhrin e karantinimit apo jo. Të gjithë të burgosurit që përfitojnë nga kjo situatë duhet të marrin edhe miratimin e familjarëve të tyre nëse ata duan apo jo t'i strehojnë në banesë. Me gjithë izolimin e vendit nga koronavirusi, importi mallrave ka vijuar normalisht. Gjatë inspektimit në pikën kufitare të Kapshticës, kreu i autoritetit të ushqimit paralajmëroi bizneset se do përballen me ndëshkimet nëse abuzojnë me çmimet e higjienës. Pandemia e koronavirusit nuk ka ndikuar në uljen e importit të produkteve ushqimore, madje krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, importet janë rritur. Nga Kapshtica, drejtori i përgjithshëm i AKU-s pa nga afër punën për kontrollin e mallrave që vijnë nga vende të ndryshme të Europës. Që nga fillimi i kësaj pandemie dhe deri në vitet që flasim, nuk kemi pas rënje, por volumi i importeve të produkteve ushqimore është i njëjtë, por mund të them edhe më i lartë se e njëjta periudhë e vitit kaluar. Kontrollet rigoroze që vazhdojnë kryhen nga inspektorët në pikat e inspektimit kufitar, autoritetit kombëtar të ushqimit kanë vazhduar që nga dita e parë e kësaj pandemie non-stop 24 orë 24 për të shërbyer të gjithë subjekteve, të cilët në këto kohë vështira gjejnë mundësinë nga kjo situatë vazhdojnë furnizojnë tregun shqiptar. Ndërsa kontrollet janë shtuar në pika të ndryshme shërbimesh, drejtori i AKU-s i rikujtoi të gjitha atyre bizneseve që abuzojnë me çmimet, mallrat dhe higjienën se do të kenë penalitete të rënda. Autoriteti kombëtar i ushqimit është non-stop në terren në këtë situatë pandemie për të siguruar të gjithë konsumatorët shqiptar që produktet ushqimore që trajtohen në vendin tonë janë të sigurta. Do edhe bëjnë një thirrje të gjithë atyre operatorëve të biznesit, të cilët duan të shfrytëzojnë këtë situatë për të bërë shitje produktesh të cilat mund t'i ketë skaduar afati i përdorimit ose nuk plotësojnë kushtet higjieno-sanitare, që do të ketë masa represive, masa të forta deri në bllokim të bizneseve të tyre.
Nga pika kufitare e kapshicës nuk kanë hyrë vetëm produkte ushqimore, por edhe produktet e tjera bazë për fermerët. Shifrat e të prekurve nga koronavirusi në vendet e rajonit janë rritur gjatë orëve të fundit. Në Kosovë janë regjistruar edhe 3 raste të reja, ndërkohë Greqia dhe Serbia kanë numrin më të madh të viktimave. Në Kosovë janë rikthyer sërish rastet e të infektuarve me koronavirus pas rezultatit 0 të një dite më parë. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik ka bërë të ditur se pas 138 testimeve, 3 prej tyre rezultuan pozitiv. Të infektuarit e rinj nga Mitrovica e Veriut e kanë çuar numrin e përgjithshëm në 135. Në Kosovë deri më tani është regjistruar 1 viktim dhe 16 të shëruar. Bluzat e bardha bëjnë thirrje për distancim social, pasi njerëzit nuk e kanë marrë seriozisht situatën. Dje isha dëshmitare e një pamjes jo të mirë pikërisht në qytet, sepse në ora 2 vlugu i njerëzve në qytet ishte shumë i madh. Kolona e automobilave ishte e gjatë, njerëz që kanë dalë në përsheshe, pothuajse edhe më shumë se sa që ishte situata para pandemis, jep një pamje të jo seriozitetit. Ju lutem qytetarëve që të respektojnë rekomandimet nga instancat më të larta. Në Maqedoninë e Veriut është rritur ndjeshëm numri i mjekëve dhe infermierëve të prekur me koronavirus. Komuna e Kumanovës është vendosur në karantinë që nga pasditja e së premtes. Deri më tani në të gjithë vendin numërohen 12 viktima dhe 430 të infektuar. Ndërkohë, Serbia është vendosur në izolim të plot këtë fundjavë. Numri të infektuarve i ka arritur 1500, ndërsa 39 persona kanë humbur jetën nga koronavirusi. 11 aeroplanë rus me mjek dhe pajisje mjekësore kanë mbërritur në Beograd për të ndihmuar në përballimin e krizës. Në vendet e Ballkanit, Greqia ka bilancin më të rënd pasi janë raportuar 67 të vdekur dhe më shumë se 1600 të infektuar. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se deri më tani janë kryer rreth 23.000 teste, ndërsa në të gjithë vendin vijojnë të jenë në fuqi masat e distancimit social. Ndërkohë, në Maltëzi 2 persona kanë humbur jetën nga koronavirusi dhe rreth 200 të tjerë janë infektuar. Komisioni Evropian ka premtuar 411 milion euro për Ballkanin Perëndimor në përgjigje ndaj krizës së shkaktuar nga koronavirusi, kryesisht për sigurimin e pajisjeve të nevojshme mjekësore. Të nderuar zonja dhe zotrin, ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ të Drekës në Vizion Plus. Bashkë kemi përfunduar. Mirë.